Infermier, mësues dhe mira punonjës të tjerë të sektorit publik në Itali mbushon rrugët të premten për të protestuar ndaj projekt buxhetit të qeverisë. Punonjësit deklaruan se pagat e tyre nuk mjaftojnë për të bërë ball inflacionit dhe se ka pasur një rënje të fuqisë blerëse. Shumica e grave dhe burrave që punojnë kanë pagat që nuk arrin as 1500 euro. Po flasim këtu për funksionar publik si mësues, profesor dhe punonjës fabrikash. Me këtë projekt buxhet, situata e tyre përkeqësohet. Duhet të mendosh se inflacioni ka arritur thuajse në 20%. Këto shifra tregojnë se na duhen masa për të rritur rrogat dhe për të mundësuar njerëzve të përballojnë nevojat bazë. Sindikalistët kërkuan gjithashtu punësime të reja dhe stabilizimin e punonjësve me kontrata të përkohshme në shëndetësi dhe shkolla. Për këto arsye, rrogat e ulta dhe kontratat e përkohshme, shumë njerëz po emigrojnë jashtë vendit. Ndaj ne kërkojmë që pagat të rriten dhe që kontratat e reja për punonjësit e shëndetësisë publike dhe private të ripërtërihen dhe nënshkruhen. Por kryeministra Giorgia Meloni ka deklaruar se thelbi masave ekonomike të qeverisë së saj janë në reduktimi taksave dhe jo subvencionet.